Thotë Ebu Talha radiallahu ta'ala anhu, një ditë thotë doli pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem për të falë namazin e sabahut, po dukej që fytyra e tij shkëlqente dhe ndriste. Dhe i thamë, o pejgamberi i Zotit, po shofim sot ke fytyra jote vezëllim dhe dritë dhe je shumë i lumtur. Tha, po si mos të jem i lumtur? Sapo më erdhi Xhibrili alejhi salatu selam dhe më tha, o Muhammed, Allahu xhelle xhelaluhu po të thotë, Allahu, Po i thotë Pejgamberit alejhi salatu selam, a nuk je i kënaqur ti o Muhammed sallallahu alejhi wa sellem? A nuk je i kënaqur ti o Muhammed se për çdo njeri nga ymmeti yt, pasuesit e tu, që çon një herë salavat për ty, unë do t'ia kthej atij me 10 sevape, do t'i fshij 10 gjynahe, do ta ngrej 10 gradë dhe do t'ia kthej lutjen dhe duan 10 fish. Pejgamberi sa selam gëzohej për ne siç gëzohej për veten e vet dhe për fëmijën e vet, normalisht, sallallahu alaihi wasallam.